fillimisht ajo që ne u dakorduam me profesorin, me përfaqësues të Odës, është që të fokusohemi që gastronomia dhe subjektet hoteliere dhe turistike të zbatojnë në plotni masat që i ka bërë qeveria, për shkak se këto masa vinë si rezultati një vlerësimi që ka bërë qeveria bashkarisht me institutin. E dyta ajo që mund të them është se situata nuk është më e mira, mirë po në qovë se rrim strikt në zbatim, gjasat mund t'jen që t'bëjmë një vlerësim, dhe kjo vlerësim t'jetë pse jo edhe në dobi të gastronomisë. Unë i kam dy porosi për të gjitha subjektet hoteliere dhe turistike dhe të gastronomisë të Kosovës. Ju lutëm, respektoni masa, mos ndodhë që për disa subjekte hoteliere dhe turistike, realisht të detyrohemi të bëjmë një mbyllje e cila ka afekt në gjithë Kosovën. Për shkak se unë u njoftova edhe nga Oda, që realisht buzhat e mëdha, çarkullimi i madh po është vetëm në disa akse rrugore dhe kryesisht të drejtë në Prishtinë dhe në Prizren. Kështu s'po ku njoftova. Pra që mos të afektohet në përgjithësi ky rrjet i rëndësishëm i ekonomisë të vogël dhe të mesme që punëson shumë njerëz dhe që në fakt e ndihmon shumë ekonominë e Kosovës. Po ashtu isha shumë i qartë që me miratimin e ligjës së përim këmbje ekonomike, si qeveri do të trajtojmë në veçanti, do më thonë, subjektet e gastronomisë, subjektet hotelierë dhe turistike, që lidhen me punën sezonale, po flasim këtu edhe për do të tëtë subjektet që meren me dasma, me pishina, e pse jo edhe me klube që i afektu shumë, dhe me qeverinë, me Ministrinë e Ekonomisë do të flasim, do të themi ndal ndim, po për mi ndal ndim është tepër me rëndësi që këto masa të zbatohen dhe në veçanti porosia jam është për subjektet hotelierë që ata kanë më shumë interakcion që në përpikni të zbatojnë këto masa në mënyrë që vendimet e arshme mos jenë më drastike, po dhash zoti të të që numrat të bijen dhe të jenë më të lehta. Unë u takova sot me Ministrin Zemaj, i cili me të vërtet është duke e bërë një punë shumë të madhe, do të në këtë kohë të vështirë, të shtunën kom pas takim me Ministrin Veseli, unë në pranë kabinetit tim të zyrës e zavendës kryeministit kam caktu një ekip, Florin Krasni që është që merët ekskluzivisht që sa muaj me një ekip me Covid, është këshilltarim politik, profesional për këtë punë është zoti Fitim Tahiri, i cili nuk e kam kushere, po i cili gjatë të njetës dhe vetë ka punu në gastronominë Prishtinë dhe një e mirë këtë temë, dhe po ashtu këshilltarim politik për ekonomi, zoti Besar Haradinaj, të cilë do të merë ekskluzivisht veç me këtë temë, me sforcu këtë task force me ekipin e Odës e Hotelerisë dhe Turizmit, me gastronomi, për me mujë që çdo vendim ta kemi paraprakisht konsultuar në qeveri, dhe po ashtu të punojmë bashkë me dy kabinete, atë të Zemajt dhe atë të Besel Krasicin të rekti. Garanca e qeverisë voti është se do të punojmë ngushtë, dhe me këtë kapacitetin të i ditë të specifika do të marim vendimet për bashkëta. Garancën e tjera nuk kemi, për shkak se... Kanë të nuk kalon bugjit? Mirë për bugjit. Po me lejtë projekt ligjë, fatë. Ajo, tëmë drejtën, projekt ligjë ka kalu dhe besoj që kalon. Tesa e më është për krej që projekt ligjë të kalon. Dhe nuk fito kush, nuk o ligjë elektoral, është ligjë i gjendjes e jashtëzakonshme, i një krizet jashtëzakonshme ekonomike, kështu këtu nuk sho mundësi të mos të kaloj. Për kushtimi im dhe ekipit tim është i sinqert, është i drejt për drejt që të punojmë ngusht në mënyrë që çka do që të marim vendim jo në dëm, asë një sektori, asë qytetarëve, po në të mirë në rrethonat që jemi. Ne vërtet u dakorduam që në momentin kur qeveria merr masa të duhet zbatuar. Prandaj pa tjetër të duhet zbatuar. Mirë po, gjithmonë kemi thonë edhe për them edhe sot, është mirë që edhe qeveria dhe gjithë ato akter që merren me këtë veprimtari, si dhe mos që janë përgjegjës për veprimtari të hotelierë turistike, ne jemi Odë e cila kemi një numër të madhë të antarëve, prandaj në teren e dim gjendjen më mirë,
para se me morë vendimi, një apel, para se me morë vendimi, është mirë që të në thirëni, diskutojmë, pas taj të vinë vendime, se të këto vendime dhe të qenë përbashkëta, se nuk ka këto një në polë humë, se këto shkujmë humë se dyat. Pra ndaj, para se me morë vendimi edhe njerë, para se me morë vendimi është mirë që të konsultohemi, e jo të me dalë vendimi, në këtani masëndej me pas probleme. Dyta, ne si hot, apelojmë të gjithë ata që mire me këtë veprimtari, të zbatojnë këto masa, për kunder nëse vjen deri të ajo që të rritet numri infektimit, edhe nëse kemi rritje graduale, mos që ditmi që nesër mas nesër ndoshta detyrohemi edhe të vinë të masat ma drastike, që edhe ne do të mu pajtu me ato. Prandaj, lusë që edhe subjektet të të lire, edhe jemi koordinim që të formojmë edhe ne si një task force, që ne të kontrollojmë pak a shumë për ato subjekte të lire që nuk i përmbajnë masat.